Planin hapsi në orë dëmonë për aspektin urbanistik të të nga ka ndodhe probleme tjera, një që dëmë thamë mësë harojmë për flasë, pak në kalumë, dëmonë, minjerë mas viteve, minjerë mas luftës, jem punu projekte urbanistike, dëmonë, projekte dhe këto zhvillimore, të cilat jem punu në, me kriterin e koeficientit, jem punu me çmime shumë të ulta, me në bashkëpunim me mafinë e ndërtimit, domethënë, ku janë adaptu në atë mënyrë që, domethënë, ato zona përfitojnë ndërtust, jo të përfitojnë popullata lokale. Edhe kemi, domethënë, planet ndryshme edhe në Prishtinë, po në për qytete tjera të Kosovës, ku në më thonë, ato edhe me projekte, edhe me plane, përshka koeficienta të ty në të rëndum, pa i studiu mirë ato për nevoja publike, sot me leje, së për pa leje po dhjet, kemi do ma zonat të ngulfata. E, se për i quni mafia ndërtimet, se pak duke që e vrasht? Oshë pak e vrasht, po oshtë dhe ma realitet, sepse unë nuk po flasë për ndërtus të mirë, për ndërtus që kanë punu në konform regula, kanë dasht me zbatu ligjet, po në përgjithsi ka përshka këtë energjistë madhe për me më zhvillu, dëmon shumë letë kanë ardhë ndorë këto ndërmarsi edhe të grupët të cilët nuk kanë pas sens për ambientin, po kanë pas sens vetëm për përfitime materiale, personale, në kombinim me strukturat e ndryshme përdor, komunale. Po.